Mirëmbrëma të nderuar të shikues, ja ku takuam sërish në emisionin Kënd Vështrim këtu në Radio Televizionin Adrianet. Emisioni i sotëm është fokusuar në një çështje që ka ngjallur shumë debat kohët e fundit, ka bërë pikërisht me Durrësin dhe është fokusuar pikërisht tek punimet që po bëhen nën torrën veneciane. Unë për diskutuar sot lidhje me këtë gjë kam të ftuar ambientalistin Sazan Guri, mirë se erdhe zoti Guri. Mirë se u gjeta. Juristen Mirela Jorgo, mirë se erdhe. Jorgo, si dhe gazetarin e mirënjohur Dursak, zotin Artur Gorriku. Mirë se erdhe. Zoti Gorriku, do nisja pak me ju për të na sjellë një kronologji se çfarë ka ndodhur deri tani, domethënë, pikërisht fokusuar tek këto punime nëntorë veneciane. Atëherë ti bëjmë një rezume të gjithë aktivitetit që ka lidhje me projektin Veliera, sepse i quhet projekti Veliera, është konceptuar si një vel, e cila orientohet nga porti i Durrësit, për të dhënë ide në një qyteti bregdetar për ta kthyer në një atraksion turistik. Kjo është ideja e atyre që e kanë projektuar, projektuesi është italian, i njëri që e njeh pak a shumë urbanistikën në qytetin e Durrësit, pasi ka rëdhë sa herë derisa arriti të projektojë velierën, e cila është nënshtruar rrugës gjatë të diskutimeve. Është janë bërë dy dëgjese publike me grupe interesi, me specialistë edhe me shoqëritë civile për ta hedhur si projekt para se sa i të hynte në rrugën pastaj ligjore për të marrë miratime dhe për të nisur nga punimet. Pra, është një rrugë që ka nisur pak a shumë 2 vjet më parë, u anonshua në 2015 në shumë gjatë fushatës elektorale për zgjedhjet pushtetit vendor, ku u hodh si ide dhe çfarë do bëhet, dhe më pas kaloi në ato rrugët e veta që dhënë ligjet të detyron për të bërë biseda, diskutime masive me njerëz të shoqërisë civile, të specialistëve dhe të grupeve të interesit, si e shohin ata një projekt tillë. Më pas kaloi pastaj në ato pjesë teknike që s'do t'i përmend, këshillin teknik, këshill bashkiake, të gjitha morë gjithë miratime dhe në Tiranë Institutin e Arkeologjisë, siç është rregulli, ka marr firmat përkatëse. Pra, është një projekt nga pikpamja ligjore i qepur në mënyrë që të zbatohet. Dakor, ne do kalojmë pak më vonë, kjo është jo, do them, edhe kaloj shkarasi. Në muajin rreth punimet aty kanë filluar në muajin tetor. Punimet pra që ndërtu kantieri. Është një projekt në vlerë 6 milion euro të mbuluara nga bashkia Durrësit dhe që kapin sheshin për para portit, përfshirë rrugën që lidhet banka dhe zona e plajë dhe këtu kur vjetë për këtë televizion i uj zona e vilës, sheshin për para torës veneciane me fytyrë nga porti, se torë është rrumëllar, jo pjesa mbrapa, po pjesa për para, perpendikulare me pallatin ku është lokali flaj, pallati madh, dhe shmang pjesën e murit që është edhe në kufiri që ndan Durrësin zonën A, zonën B, pra zonën më të rëndësishme arkeologjike. Në muajin tetor filluan punimet normalisht dhe kuptohet që aty kishte edhe mbikëqyrës arkeolog, pra mbikëqyrës nga Instituti i Arkeologjisë. Përmendën zonën A, zonën B, po, ku kanë ilur debatet. Ku të keshin? Do të jap fjalën. Jo, do të them që çfarë kronologji është që filluan punimet dhe para disa ditësh, sepse nuk ka shumë kohë, që u shfaqen disa rënoe mbetje otomane dhe pak më të vjetra, janë dy topa si këto që janë ke muaj Olçinaku, pra nuk janë gjëra të reja, Durrësi ka si ato, nuk është se ka dalë rënohet e një godine, ka qenë godinë otomane, turke, e ndërtuar në fund të sundimit otoman në Shqipëri, sepse ajo pjesa ke rruga ne ka qenë detë, pra nuk ka, muri ka las, e kishe detën 10 metra larkë, në këshu ka qenë Durrësi, më pas deti u spostu dhe u spostu nga ndërtimet, dhe ndërtimet janë të vonshme. Ajo që është aty është një ndërtim amorf, me tulla, me gur, pra nuk ka një sistem unik, si që janë muret e kalasi, kanë të njëtin sistem ndërtimi dhe të njëtet përbërës komponent, pa ajo është me gjërat të mbledhura, si që kanë pas për turqit e fundit të paradoris vetë, pra drejt ashtu nuk kemi se jemi për para ndonjë zbulimit madh si që kanë qenë, si që kanë qenë dhe marove jo, si që kanë qenë zbulime dhe viteve të fundit. Si gazetar, dhe më thënë, keni intervistuar në një arkeolog për të pyetur, dhe më thënë, nëse kanë apo s'kanë vlerë të zbulur? Neve kemi pyet arkeologët që po meren, jo arkeolog opinionista që kanë ngel pa punë, dune ven pune dhe japin si mas interesit vetë, sepse nuk e ka trajtu partia në pushtet me vene pune. Ne kemi pyet ata që janë të punësuar dhe që lidhen direkt në këte.
dhe thonë që shkenca flet mas i bëhet analiza. Nuk nëzitojnë të japin konkluzione, para prake, thonë për shumë kjo, apo kjo, ka apo s'ka këtë vlerë. Ato thonë e do mbledhin fakte, do t'i dokumentojmë, do t'i qojmë tjera, do bëjmë analizë. Do flasin institutet për ajo agjensia kombëtare e arkeologjisë. Do visë sërish të kju, zonja Jorgo, ju kemi parë shpesh me Zotin Guri, dhe me thonë pikërisht aty ku po bëjmë punime, dhe me thonë keni protestuar një farë mënyre. Shqetësimi që ka qenë i dursakëve, unë jam njohur me këtë çështje që para 2 muajsh, edhe ata që më kanë shkruar janë me profesion arkeolog. Dhe fakti që nuk dilin hapur ishin fakti i një presioni psikologjik për të mos dalë dhe për të mos humbur punën. Dhe kanë dashur që të më informojnë çfarë po ndodh me qytetin e Durrësit. Çfarë po ndodh me Velierën. Që në momentin e parë që unë kam hasur në informacion, jam përpjekur të kuptoj që përse ky projekt po bëhe pikërisht aty, me një kosto kaq të madhe. A është ky projekt profesional, teknik, i bazuar në ligje? Dhe përse insistohet dhe është bërë gjithë kjo rrëmuje madhe në lidhje me këtë projekt, dhe vazhdon të këmbgulet, edhe pse hapur aty zbulohen shkelje ligjore flagrante në lidhje me projektin, ende ka një lloj kokëforcie. Zonja Jorgo, për zgatimin e Velierës. Në këtë kontekst dua këmbërsimin tuaj, ju jeni avokate me profesion, do të them, ka shkelje ligjore? Sigurisht. Kur hartohet një plan i tillë dhe presupozohet që është plan teknik, plan profesional, zbatojnë ligjet. Dhe ligji e ka të qartë. Është ligji numër 237, datë 23 mars 2011. Një ligj që përcakton në momentin që ti harton një projekt, duhet kesh një studim dhe një mendim profesional nga ana e arkeologëve. Ti nuk mund të marrësh një vendim dhe të bësh një projekt se je një kryetar bashkie dhe të teket të bësh të lloj projekti për një qytet me një kosto kolosale, të hedhësh 12.000 metra katror beton mbi një zonë arkeologjike, është një zonë A. Dhe ai në dëgjesën publike që ne patëm justifikonte faktin që kufiri i zonës arkeologjike A bie pikërisht aty te Velira, domethënë Velira bie te kufiri i zonës arkeologjike A, duke shtrëmëruar dhe duke falsifikuar faktin që ajo është një zonë tërësisht arkeologjike dhe gjysma e projektit Velira bie në zonë arkeologjike. Dhe punimet treguan fare mirë që aty u zbulua një mur antik që ka lidhje komplet me Torre Veneciane. Dhe përfundon, jo përfundon, po ka vazhdimin tek muri i pallatit 6-kaç, kashi, që ka lidhje. Dhe për faktin, ose për çudin më të madhe, vumre që ajo mbulua me çaku. Në Komisionin e Medias, ku ishte pranishme në interpelancë dhe Ministria e Kulturës, Mirela Kumbaro, dhe Zotit Dako. Kumbaro, këmë të me faktin që do po mbrohe në i farë mënyre. A mund të mbrohet një zbulim duke i hedhur çaku? Përse nuk e zbulon? Përse nuk punon, përse nuk merë arkeolog, ti paguash, ta zbulojnë, ta mirëmbajnë, po ti e mbulon komplet me çakull dhe sot ne pam me profesorin se si punojnë në mënyrë barbare duke hedhur, duke vazhduar të hedhësh beton? Aq më tepër që ana ligjore pasaj është shumë e thellë, duke nisur nga marrëveshja që është nërmjet Institutit e Arkeologjisë, nërmjet ASHS dhe nërmjet investitori që është Bashkia e Durrësit, kjo marrëveshje lidhet para prakisht tot ligji. Kur thua para prakisht, do të ishte lidhur shumë më përpara para se të bëj projekti, të studoj projekti, të bëj, të arrijë të nxirreshin konkluzionet dhe të jepin okein arkeologët. Leje, siç jepet një leje ministore, ashtu të japin leje arkeologët. Lejohet apo nuk lejohet të bëhet ky projekt? Dhe fakti që ne kundështojmë, jo se jemi kundra projekteve zhvilluese të një qyteti, absolutisht e kemi deklaruar dhe me profesorin, bravo i qoftë një kryetar bashkie i çdo qyteti, nëse arrin ai të kryej një projekt, por pa prekur dhe pa cënuar të mirën publike, atëre halal, bravo të qoftë, bëje, ke mundësi ta bësh, bëje, në të mirë të interesit publik, po jo ti të shkatrosh preardhjen, origjinën e historisë, duke hedhur beton pa hesap, vetëm e vetëm sepse unë dua të lëgjur dhe historia ime fillon
pikërisht sot, thot ai. Dhe jo kur ka qenë dhe vazhdon të jetë që është preardhja jonë shumë e bukur që është preardhja e lirë. Dhe duke shvleftësuar vlerën e atyre që janë gjetur, atyre që thuhen mbetje, ashtu të thuhesh mbetje, ato janë zbulime të çmuara arkeologjike. Dhe nuk mund të themi, periudha nuk nisë në periudhën otomane. Ato janë gjeti kaq me vlerë sa kërkojnë ta shvlefsojnë të thonë që janë pikërisht të periudhës otomane. Të gjitha ato profesori e di shumë mirë dhe mund të thotë. Ne jemi përballë një fakti që Durrësi i bie për rastësi, po në fakt është një lidhje gjenetike midis popullit shqiptar dhe qytetit Durrësit. Rastësi kuptimi që nuk dim ta mbrojmë. Bota e ka historinë ose më saktë ne e kemi historinë. Sepse historia e Europës matet pikërisht me mbjetërsin apo me ato që kanë lënë të parët Pellas, Gilir, deri në Thrake, deri në popull pasaj Arber, Arban e të tjerë, dhe shqiptar sot. Mirë po, Durrësi na qenë nga një qytet, muze në tokësor, muze mbi tokësor, qendër arkeologjike, me institutet monumentesh, me vlera monumentale të kategorisë A, të kategorisë B, deri në vlera që kërkojnë të shpëtohen. Pra, çfarë ka fjalori ky term ose fjalori kyç i një ligji që ka të bëjë me përcaktimin e një zone kur është arkeologjike, qendër, është park arkeologjik, të gjitha i ka Durrësi. Nuk i ka as Roma. Vetit që ka Durrësi mbi dhe në tokë, sepse Roma i ka kryesisht mbi tokë, vlerat e saj monumentale, arkaike, historike etj etj. Durrësi, për shkak se është e çuditshme me shumë arkeolog, po filloi nga kjo histori e përgjithshme sepse njeriu e mbron. Unë për shembull kam një shprehje të Idris Seferit, kur thotë, nëse ti ditë kaluare në një vendi e dashuron atë, në mbasi e dashuron e mbron. Patjetër ne pra, mbasi e dashuron e mbron. Do ta trajtuara në gjenes. Nëse ti nuk e ditë kaluarën, s'ke pse e mbron, nuk e ç'a mbron. Edhe unë jolla, jo raller, jam shprehur që ne nuk mund të gjajmë dot një kompjuter pa giga, një kompjuter pa RAM, një kompjuter që atë i bie ka shumë. Ke marrë një kompjuter me atë e banitin si kasë, po spati histori, kështu është dhe kombi. Në qoftë një komb nuk ka historinë që Maqedonësit na i nxjerrin 1900 edhe lektej. Ndërkohë që sot disa zëra brenda bashkisë apo mbi bashkiti, na dalin na thonë që ajo vepra është osmane, është një shtëpi pallate, nuk di se çfarë është, e një pallati turk, e një e fundit shekullit 19, 1890. Çfarë po bën? Po bën 10 vjet para Maqedonisë. Ndërkohë që bëhet fjalë që Durrësi 6 metra thellësi, thotë e nderuara arkeologe në Albani, më ndihmon çik me emrin, arkeologe në Albani pra. Një arkeologe e cila ka një kurajë do guxim për shkak se ka nëshësi franceze, ndryshe nga arkeologët e tjerë që flasin që na furnizojnë me materiale dhe nuk dalin dot se të tjera të tjera, pra ndërkohë ne çfarë po bëjmë? Ne qytetar të thjeshtë. Qytetar të thjeshtë. Unë është rasti që kam një ori historike. Është rasti mordi që qelloj, që kam një libër prej 40 vjetësh që lexoj, quhet Misioni i Shqipërisë dhe Shqiptarëve, del për një javë, do dilë për 2-3 javë me nge, po i thash urgjente dua për një javë të botohet që të jetë koherent me ngjarjen dhe kam bërë një libër historik me vullnetin, me pasionin tim, 40 vjet leximi dhe 20 vjet që shkruaj. Edhe mollois 20 vjet. Edhe del libri Misioni i Shqipërisë dhe Shqiptarëve, ku del që Durrësi nuk është 627, siç duan të na mbushin mendin historianë dhe arkeolog, që është mbasi erdhën një 3, 4 apo 10 apo 100 kolon Korinthas. Sepse ta kolon Korinthas kur vajtën në Korfuz, aty e gjendën Libunën, dhe Libunën nuk i qasën Korinthatin Libunën. I qasja Apollonia një 20 veta, si themi sot ne, që Tirana është arab, sepse kemi një kull të Sheratonit. Si thua ti që Tirana është Itali, sepse ka disa kulla italiane. Jo, më vëllai. Kështu janë dhe kolonizatorët Korinthas, që cilët erdhën në Durrës, në Apollonisë, sepse nuk vajtën dot në kontinent, në Hinterland, brenda, në Bylis, në Amantia, në Ploç, nuk vajtën dot në List, nuk ka kolonizator Lezhë apo Shkodra. Pra, këto dy qytete, Apollonia dhe Durrësi, nuk lidhen fare, ka një zhvillim jeta më ndryshe ku shkëmbehen kulturat midis Korinthit apo Athinës në atë kohë edhe Durrësit, që ishin qytet shtete si në Athinë edhe këto në Shqipëri, por ama Durrësi është shumë më i vjetër. Është po aq i vjetër, sepse mua më del nga studimet e mia si geolog në 120 cm që un pash aty prerje po ta quaj prerje, se nuk e quaj dot prerje geologjike, sepse nuk ka shtresa sedimentare. Po këto 120 cm që un kam parë si sedimentolog, kam dhe një aftësi tjetër, që jam geolog i përgjithshëm, po jam specializuar për sedimentologji. Gjitha luatet e detit hyn edhe del, un jam nga të paktit, por mos thoni vetmi që merre me ndryshimet
geostatike, globale dhe relative të nivelit detit. I specializuar 6 muaj në Itali, 89-10, në Agjip të Milanos, atje kam këtë shkencën e stratigrafisë sekuenciale të shtresave dhe të sedimentologjisë. Pra, Durrësi, me pak fjalë, nuk ka shtresa geologjike nga 0 deri në 6 metro, po janë civilizime pra. 6 metro, thot në Alban. Kujton çipa ti arkeologë në Albanit, që ndonjëherë se e ke mendë ke gjërat e mëlla, ndonjëherë emrat e profesit sa shudi. Entela më duket, Entela në Albani. Dhe në këto 6 metro thjesht që është zona e përcaktuar A dhe B, ja ku është, kjo është zona me të kuqe, edhe këtë është porti, këtu është porti që hyn nga porti, dakord? Via e kuqe që i bie diku ke mezi rrugës sot, jo në bus, por në mund, mes rrugës, edhe lart është zona. Pastaj rreth rrotu, gjithë Durrësi deri afër spitalit është zonë B. Të dyja zonat tash ligja thot. Regjia na ndihmon pak me fokusimin. Të dyja zonat, ja dhe në pamje më të imët, më në detaj, nga këtu e verdha dhe lart është zona aty. Kjo këtu është zonë 0, mirë përcaktuan kryetari, nëse kjo zona këtej, edhe sipër edhe anësh, është zonë B. Të dyja zonat, po sidomos zona A, që përcaktohet si një zonë e pasur, që përna e zona e ndjeshme, është arkeologike, është thelpsore, është importante që ofse duan ca me fjallë tuaja. Dhe duke që në zonati, ka një ligjë, ligjë të shkëmërisë kulturore, që unë i kam përmëndë së ligje, por nuk duat arëndoj me ligje, po do të them kaqë. Keni avokatën në po në rego, jo, po mirë, avokatë e shumë bukur, tashi po e bëjmë bashkë, po i shkri në njeti, se këta afsi ka. Êshtë në interes të publiku që të gjojnë në mirë. Dhe ligje thotë që nuk ndërryhet me ndërtime urbane në këtë zonë, me përjashtim të rasteve që mund të bësh kanalizime, fibra optike, kabla, kanale inxhinierike, gjithmonë këto me lejen e Institutit Arkeologjisë apo të Agjencisë së Shërbimeve Arkeologjike, ASHA, dhe gjithmonë në mbikëqyrjen e arkeologut dhe gjithmonë në atë vërejtjen atë Ministrisë Kulturës. Tani, shnoth, merë dhe i leje mjedisi, e cila ka një kusht, që leje mjedisit e kusht i parë, duhet hynë në zbatim, në qofë se ti ke marë dhe lejet e institucioneve të tjera. Ty të mungojnë lejet e institucioneve të tjera. Pa jeshtë të lëndonë që lejet medisore e ka. Ka lejet medisore, për ka kushtë. Lejet medisore ka kushtë. Lejet medisore, pra nej, është vepër penale. Se lejet medisore, pika 3-2, thotë që dherat që dalin nga grëmimet, hidhen në i zonë apo në i vënd të kontraktuar me antikompanije tjetër, dhe kushtesi se hidhen të dhera pranë sistemeve ujore, që aty është det. I merë zoti bashkia, s'po them e emrat përveç që kam se futem, i merë bashkia Durrësit, këto dhera dhe i qonë në fillimisht brenda në det, pasaj kur ngritëm në emisionin stop, i qonë pranë detit dhe i mbush. Dhe e tha dhe zoti kryetari që unë do bëj një projekt tjetër aty. Pra, ngrej një projekt me një bazament gabuar, sepse është dhe i hellur, që nuk ka bazament të fortë, solid, se unë jam dhe inxhinier gjeolog, nuk ka sigmë dhe u hellur. Sigma është forca mbajtëse e trualit. Dhe kjo dhe tash, kur vajta për emisionin stop, i falë me shëndet ati emisionin bravo i qofës, i vetë një emision investigativ dhe emision kritikus për mbarvajtet dhe punët qeverisë, dhe aty gjej terakot, qoromile, aty nuk jam historian, asë nuk jam arkeolog, po amajnë e ndjej dhe kuptoj që kjo nuk është e sotme, kjo qoromile. Dhe duke qënë e dita korove, pyës arkeologët me emra, po të deshe, po më detrove do i them, po i kam dhëmë fjane që nuk ja të regoj. Me dhjetra arkeolog që ne komunikojmë, Durrësak, Tiranës, po po them ata që janë pension, zoti profesori Math Alexander Meks, profesor Nejtan Cek, profesor Mojkom Zek, tre ti thash, ta të rinë gjunat, janë punti, s'po ti them të tjera. Dhe në thonë që ato janë nga koha romake, unë them para romak, të të vërtetohet që është para romak, romake, po të vërë 700... Të gjithë konvergojnë një pikë, dhe më thonë? Po konvergojnë një pikë, pra romake, pasaj vjen veneciane, 1200-300, dhe ato i tha gazetari ma dhe inderuar, me të vërtet, një top, thaj, për nuk është top i kohës mu i Ulqinakon, se asa ato 20 gjyllet, janë gjyllet me katapult. Se janë gjyllet tobe, dhe. Po janë gjyllet, janë gjyllet e 1300, 1400 gjyllet e do dalin. Për porocit të mërë, gjyllet guri, jo gjyllet hek. Do dalin për 1300. Ori, ato janë gjyllet guri. Atere, kjoj oretin, në fundit, kjoj muri që i gjetulli, që ti këkon ma që është 1800, ne po temi grumoj 6 metrë, dakord, në zonat. Kotë se ka vënë arkeologu që në 173-in, Asan Ceka i mali, apo Ugolini që bërë i deputinin dhe, apo a i Ciceroni i thoshet Durrësi, i thoshet shoqes, që unë do rinë Durrës, po në pritër mirë dhaj, por basin dhejti dhe pritër shumë mirë Durrësakët, me qëtësine tyre, me kulturën e tyre, një qytet i admirushëm, thot Ciceroni. I vjen dhe Oktavian Augusti, që quan dhe balkon Durrësi nga Apollonia, vjen dhe e në Durrës, pra ti në mësit meresh me atë
princin e parë, si me Justinian, si me Konstantin, që kanë patur qendër dushin edhe lidhje pik nevralgjike të lindjes me Perëndimin. Është kryeqendra e civilizimit Ballkan. Eksakt, 300 kisha dushi, që janë kishat e para bazilike, po edhe Shëmpali në 60-ën, erdhi edhe në 62-ën, erdhi në 63-ën moshën 80 vjeç, flisën me një gjuhë që kuptonin vendasit këtë Shëmpalin mbas Krishtit, 60-ën mbas Krishtit, nga Jeruzalemi drejt në Durrës, nuk erdhi nga Jeruzalemi drejt në Fonjemër, pra drejt në Librazhë vllai. Po erdhi drejt në Durrës, sepse kishte fillesat e fesë kristiane derisa i madhi tjetër Konstantin që ishte nga Nishi bashkë me atë emën Elena, i cili Elena e pa në ëndër që ti duhet ta kristalizosh mendimin fetar religjioz, ta bësh tetror dhe jo më të zihen kristianët me të tjerë me papesët dhe të gjithë ata sqarasi që është Durrësi dhe sqarasi që janë shqiptar, Elena, Konstantini i biri, e Justinianin që bëri ligjet e botës moderne sot etj. Pra Durrësi 300 kisha. Këto 300 kisha ke bërë gabime deri sot, sa duash ti. Je ngopur me lulisht e një maj, je ngopur me qendrën e bashkisë, në qoftë se s'ket ngopur dhe kërkon si babzitur të ta varosër përfundimisht të qytet, dhe ta nxjerrësh 1890, ku dhe Koloseu është 80 mbas Krishtit, Koloseu. Nuk është si Durrësi më vllai, 627 të paktën e ke zyrtarisht, nësa unë në librin tim kam vërtetuar me epigrafe, me shkrimet në përvare, me që shkrimet e varrave janë prishur me alcit më vllai. Ku s'kan dashur, ku s'kan mundur ta prishin me çekiç, kanë ndëllur acid që të prishë shkimin e varr dhe thon arkeologët që aty sot ku hidhet betoni në Tetoria, në anën si bin anën e majt Tetoria, ti aty sot ke mbi shkrime mbi gur varri. Ilan. Tash i vim ke dy artefakte, që është Torrea që ka një mur, dakor? Është në pallati, s'po i futën fare si është dhënë, as nuk duhet fare, po ka një mur. Këto dy artefakte, majtas dhe djathas, këto lidhesh sigurisht që ka ekzistuar një mur, se këto janë fragmentet e një muri ekzistues. Ky mur tash në përqendrime që ti grumbon tani, bën një nder të madh qytetit, që ti grumbon për qendrime, u futë për qendrime urbane, po në fakt këto grumime ty të sollën këtë vlerë. Ti e ndihmove që ndihmove. Atëherë zgjidhje që këtë do mbasish 500.000 euro, dhe kemi një muaj, ne 2 muaj në protest, që muaj të parë ishte 500.000 euro, sot mund të kemi 2 milion euro. Por 2 milion euro para historisë së kombit, po jo Durrësit vetëm, mor dik. Do ndajemi tash. Do ndajemi që s'ka më tash, dije fama dije. Ti me ke Durrësak ti do të ngrihesh ti Durrësak. Po pse ku flet gjumë akoma ti tash Durrësak? Edhe i bën fire qytetarëve Durrësak. Merr kazmën dhe lopatën, o hajde prishje. Njëre mirë këtë histori dhe ne të pushojmë se ekzistuari bashkë me bashkin ose atë të bëjmë të kundër, të ndërtojmë historinë apo të korrigjojmë gabimet që kemi pasur. Kaqësh, ne s'kemi asnjë interes. Çfarë interesi ka mua që gruaja ime nuk e merr vesh fare që unë vinë Durrës? Harxhoj naftë, harxhoj punojnës që vi këtu dy veta me nipin që kam si shofer, edhe pse unë vjen mbas ditë ku vjen nipi këtu, çfarë interesi kemi? Asnjë interes. O qytetar Durrësak, të na besoni për të gjetur. Ora le të vëlet ndërtohet, bëj çfarë doj. Bir hajde, po them edhe një herë, pra, kam bërë edhe një video sot. Merë kazu në patë, hajde kontribuojmë që ta ndërtojmë veljerën, apo të shkatrojmë historinë. Dakor, aman është përgjësia juaj, mes, fëmijët, sot a falin. Pra ndaj bëj thirje, historianë, në qofë se do të regosh pralla me mbret për historinë e Shqipërisë, hajde merë kazu me dhe prishë. Ti arkeolog, qofë se do të mbash punë sot, po do ngelesh pa punë nesër, ti arkeolog, ma e mëndi jetë. S'ke më fakti si punë e gjeolog. Në qofë se unë s'kam puse nafte, jam gjeolog pa puna dhe. Pra ndaj kemi gjeologi që ndjekim për kërkime ujë, nafte, ajsa bëjmë, kemi dhe inxhinje me disi që ndjekim. Kështu që unë nuk e di. Masë në kam një shu. E para jera i fragmenti murë nuk është gjë ere e fara, është gjë shumë e vjetër, që dhjetë që murë e ty ka qenë. Murë nuk shemë 1926, në shemë Ahmet Zogu, kur bërë në rrugën me lidhë me partin, sepse murë ishte vazhdim vite ke ku ka qenë Selia e Prinz Vidit, ka qenë shpia pionerë, dhe thoshim neve, sepse nuk arritëm Selia, sepse jemi të rinj. Aty ka qenë dhe u shem, u dha, ju këthu pronarë, pronarë dha, dha trullë dhe u ndërtuar. Aty doli muri, po muri ka qenë i zbulumë, nuk ka qenë murim qefë, që të shqipë, se këto në jonë nuk jam pritë durë, se nuk i din këtë gjona, të në të regojnë shu, bëjnë retorik. Aji ka qenë ekzistus dhe lidhesh me torën, dhe vite dhe është vazhdimi murit pësaj që hypën lartë rrugë që bëm të akur erdhën të si për këtë televizionë. Murë e shemë 1926 për t'japë rrugë, por dhe aji ngeli murë i shemë për pasi loj vlerë me vjerë, sepse u rëdzu dhe themelet janë poshtë. Edhe fanoli për të bëhet vjeshën e famë shpatere për zogën, shaka gjiu i përparimet, sepse pikër ishte për shembin e kësajt. Pra këtu nuk jemi para një faktin të ri. Eshtë faktin zisus që e din gjithë drusakët e vjetër. Përse e mbulon me qaku? Nuk për mbulon, zjoj për e runë aty. Ajo, aji për e konservon. Si mbulon, nuk për bënë zjoj. Nuk ka lidhje fare. Po falë, përse e zbulon? Ora, përse e zbulon në pun tjetër
Edhe kur foli profesore, pa asë rrëva fare. Të shumë për themë, ato që di. Ai tash azbulohet muri nuk është objekti i kësaj bisede. Po natyrisht jo, sepse bie në kohën e Velirës te zona. Po jo, nuk s'ka lidhje fare. Po si s'ka lidhje, është bë pjesë pa ju shtëmbra Akilit aty bie në kohën e Velirës. Nuk ka lidhje muri. Dy kohët e pilotës bien pikërisht në zonën arkeologjike A. Po thua ti? Po s'është ashtu. Po është me dokumente apo? Po është ashtu. Shumë sposhtë. Jo, jo, është pikërisht aty. Edhe sikur tjetër, ashtu si thotë ti. Dhe do përcaktojnë, sepse do flasin shkencëtarë, do flasin arkeologët, do flasin ato që marrin vesh mirë këtë punë, nuk jemi ne. Po dushë bërmë përpara, para se të bëj projekt. Po jo me zonë tashi, kemi para kësaj të zbulimit. Po prandaj mos do tribohet një studim arkeologjik para se të bëhet një projekt teknik. Bëhet një studim arkeologjik para se të hartohet një projekt që është miliona e miliona dollarë. Po gjet, po i shkoj asaj që u gjet, u gjet kjo. Do është aty dokumentuar ashtu. Tashi ne nuk po lejm rradh flasin ata që është për të fol. E vin lloj-lloj njerëz që kanë ide fare se ç'a është. Vin protestoj, mirë bëj që protestoj, mirë është shëndet i jepsh, po nuk fiton asgjë. Tash do flasin arkeologët ose do flasin arkeologët shkencë zyrtarisht. Zyrtarisht do të thonë ç'a është siguri. Do ruhet, do mbrohet, ata nuk duan. Ata lamja dhe zoti Shkeli pse nuk flasin? Po nuk janë, ku e diun pse marrën lamja, më pse mund kërkoj. Jo, më fal kot. Po nuk e di, më ku e di pse stëdha ai, ç'është pyetja? Ka folur. Po nuk e di, po ç'po duan mbrapa. Ç'po duhet më, po ç'po doja. Sa zana tashin, mos më lëre. Ka folur më. Tashin do jemi para këtij fali, ne po flasim drejt për drejt. Nuk po flasim mrapa. Tashin po themi që neve nuk po lëm rradh të flasin ata që i kanë përgjegjës për të punë. Neve po e shehim me retorik opinionin, ato siç apo bëhet nami. Dhe sa që ka projektin Durrës, gjithmonë kështu sulmohen projektet e Durrësit. Gjithmonë u b ajo, si thon këto sheshi atje në fund fare që është sheshi më frekuentuar në çdo stil. Ai ka humbur identitetin e tij, ka shatërvani, ka qenë profesor. Aty ke pleq, ke të rinj, ke turista, ke gra e burra që martohen, që bën. Dhe sheshi më frekuentuar. Pra sheshi apo bën, nuk e bën pallate. Shëhyrë për ndërtojnë objekte publike, e sulmojnë, u bosh e shë mëvë me zdurësit, për i shatërvanë që shasë i loj vlerë, asë i loj historie, asë i loj vlerë, që të ndajnë, ta bëjmë shumë me alternim. Kështë do është një opinion i mbarësur që do të sulmojë, Me antrenimin, se s'kemi asnjë interes. Po çe po sulmuar, un kam bashkëpunuar me, un kam bashkëpunuar me Curilat, me kryetarin. Është bashkimi. Edhe thashë kam mikë, thashë ka problem të madh, një rast, dy rast, pesë raste, kur pa që u bë u ngjesh, u trash zullumi po kputesh, edhe thashë e vërteta është më e madhe se miku. Çka ka thua? Po çe për mik, sa më duket se ne mbrojmë shumë. S'ka punë. Ne jemi duke mbrojtur kryetarin, për kundazi. Atëherë po marr fort. Ore pritash, jo kam mund tash. Jam dëgjuar. Jam dëgjuar atë. Atëherë në gjes publike, ku ishin 80%, nuk e di, apo e morëm me mend, ku 80% e personave aty, kur mbarojmë mbledhja, shkuan gjithë në bashki. 20% ishim ne, ja 10% nga Tirana, 10% qytetar Durrësak. Dakor jemi? Ja, majo, se pra, kishim. Ta 80, po më rastej pas vetash i lë. Po sa zanë. Po mirë rregull, pse po bëj? Mirë rregull. Po le tash të s'është ti tatel, më 60, po e ul. Un kam fotografu sa. Atëre, kjo pjesë, atë ora 50, ora 10% në bashkisë. Ora 10. Pse prestoni drejtë 10%? Ta 10% që në pamje të pardi, ta 10% e popullsisë e këtyre pjesëmarrësve, që ishin nga IZ për ta parë kryetari, që ta ketë mirë, që ta mbaj vendin e punës. Dakor, këta për kundra zikëte, ne që dukemi të ashpër... Lasë për projekte, mësë nëzë. Projekte, projekte, ne që dukemi të ashpër, ne jemi duke mbojtë. Po, ne jemi duke mbojtë, ne jemi duke mbojtë kretarën, sepse... Pa, ne jemi duke mbojtë kretarën, sepse... Administrative, shkeli administrative. Lasë për projekte. Do kaloj në shkeli... Po kalon, jo ka do kaloj. Lasë për projekte. Shkeli civile, po kalon në shkeli penale. Vazhdojmë. Atëherë, që mos rekemi neve me termat, duhet arkeolog, të flasë arkeologu, pse vinë qytetarë të tjerë, pse nga Tirana, pse nga Berati, nga Jamunga, s'ka pari, pse këta. Jo me e në qytarë, kushtë të këtë dhe. Ne, po e kapi bisetën nga ato dashin për brirë, që do të thotë, në qofë se mua, që nga vitin 1973, shteti me ligjet e veta, me vendimet e veta, dhe e ke zoti Rama sot, që nuk ka ndryrë dot, dhe ka thënë që nga këtu, edhe këtej, zona, zona quhet ajo kategori monumentale e një vepre historikisht shumë të rëndësishme etj etj, do të thotë që nuk ndryhet me vepra ndërtimore, atëherë pse ke shkeltet?
edhe sikur arkeologu, le para një që nuk ka studim arkeologjik, në momentin që nga kur ka filluar punimet ta gazetari tetor deri sot, ose unë e di në dhjetor. Atë nga dhjetori deri sot ka shkuar arkeologu vetëm një herë në datë 19 dhe ne këtë kemi prova dhe kemi çuar në prokurori. Këto prova ku arkeologu ka qenë vetëm në datë 19 vizit, ka parë, ka ikur dhe nuk ka. Nëse Instituti Arkeologjisë na nxjerr ne, siç jam unë jam gjeolog, pra ku vetëm fush, kam një blok, kam një datë, kam dhe një orë bile që them, në datë filan, në xheshë filan, në orientim veri perëndim juk, janë këto shënime gjeologjike etj. Pra, edhe arkeologu mbaj proces verbal. Po na tregoj, vetëm kujdes i bëj thirrje që këtu Institutit Arkeologjis se mos bën ndonjë devijancë, sepse kompjuti nxjerr gjitha urdhëç. Prokuroria, lëgjur dhe prokuroria do vetë të sekuestroj provat e kompjutit për të thënë që qëndrimi par arkeologjik e tha zonja ministre e kulturës që marrëveshja treparçe është bërë 25 janar ose 26 janar. Po që projekti ka filluar 5 nëntor. Ndërsa që duhet ishte bërë që me gjetën e parë, asaj tjegle qëromile jo e kohës viteve 25 e këtej, po e është e kohës një menit, sepse kush quat vepër historike 100 vjetë vjetërsi. Pra nga 1912, sa jemi ne, 1917, edhe mbrapa, është vepër historike, që do thotë vepër monumentale, edhe quat vepër arkaike, që do thotë do ruhet. Ty të kanë dalë dhe që jesë sigurt se e pranoj 1890-ën. Shumice arkeologëve e qojnë Venecian, e qojnë Osman, 1500, e qojnë Venecian, 1300, e qojnë edhe Alban dhe Arban, 1100, pa ardhur këta Normandët, 1810, pasaj qojnë po duash mesjet e mesme, e eshme, bazilike, tjera, tjera. Pra, këtë bësh me një vepër, më të vjetës e 100 vjetë. Do të doruash, që do të thotë, që ti do të prisje punimet me një rap, do vije asha agjësia e shërbimeve arkeologjike, po sa do ja prend sa do punime? Pe shkurtër, o ka se apo po vjen më shumë. Ja do prend më punime. Po po vjen më shumë po. Un po them dietoria në armë po edhe. Janë gjetur pas për standarde. Sa do duash ti dietoria në armë? Sa do duash ti dietor? Do të bëjmë kemi gjetur ne kemi fotografi. Absolutisht. Në 7 dietor ka bër denoncimin tek stopi. Aty janë prishur varë dhe qeromimet janë hedhur në det. Në stop. Stopi kishte bërë një javë para me denoncimi, po mu lutesh. Atë e bëmë në Tiranë fillimisht bisedën e parë. Nuk shkon vetë do ndur vetë vllajësh si të erdha më një herë nga Tirana. Me makinën e stopit vi aty, shikoj tjegulla qoromile, shikoj akuadukte, shikoj tubacione që ishin të kohës 100 vjet e mbrapa. Nuk po them të kohës 45 e këtej. Aq jam gjendë të dalloj se tjetër gjë terakota, tjegulla qoromile e viteve të Bizantit apo e viteve të Romës me konsol. Janë shtresëm ata me shtresë. Ku dursi? Ku dursi? Ku janë dursi? Dy dursi ku janë poshtë? Kur fillon dursi? Po pse ta çka po bën pyetëm. Ja, ja, s'po bëhet për debat. Kemi një zonë ku fillon, ku fillon antikiteti dursi. Kemi zonë. Zona do të nxjerr ato ligjet. Po jo më sapo ligjet, çfarë ligjet? Zona A thotë është pa prek. Zona B do të bësh me studim arkeologjik prapë me arkeolog me vet. Zona A thotë që do të kesh arkeologun ditë për ditë in situ në shesh. Mban proces verbal. Çfarë bën proces verbal? Për çfarë gjë? Për çfarë gjë? Se ti nuk ka padur me parashim datës 19 dhjetor, i kemi fakte gjitha janë prova në prokurori dhe në datën 25 shkurt shkon për herë të parë, bëhet marrëveshja treparçe, tha ministra në gjest publike me parlamentin dhe në 5 shkurt instalohet arkeolog. Në 5 shkurt instalohet arkeologu. Pra, ndërkohë që deri në 5 shkurt janë hedhur gjitha këto. Ky beton. Deri në 5 shkurt. Është hedhur ky beton. Është punon ky matrapik këtu. Patipal, çfarë quhet këtë? Gjë jemra. Ku ndërkohë aty futet vetëm arkeologu me leje qeverie për të gëmuar 0.60 cm me shpatull, me çapule, furç, futet arkeologu në këtë zonë A, nuk futet kur patipali kjo përgëmime që ta bësh 110 cm. Pra i thon, të paktën 3000 vjet histori që ti e kishe në dorë dhe nuk dim çfarë është bërë. Ndërkohë që u mbulua 80% e zonës, aty 20% që ne bëm protestën para 4 javësh në fillim, ishim 3 veta, ne 2 dhe Olon Kalaja. Çfarë do të bëjmë? Po jo, po kështu ka të tjera. Do vemi, mua më ka brumësuar pikërisht puna historike që kam bërë. Që dhe libri për një javë do luftoj të dyve juve, misioni Shqipëris e Shqiptare, se maj mund ku isha në gjimnas, ullu 10 është aji, profesor Vilmi Narodhi, fizikës, edhe ma matit ullu guri 10. Ma edhe kështu e fillet e libri, edhe historisë për të që ullu 10. Njeri pasionant sepse një përgjithësi njeriu ka dy hemisfera. Njëra është kërkenca e zakte, ke vënë rreti, ata që janë eksakt, janë pak një histori të dobët ose e kundërta, ai që është në sociale është në shkenca, unë i kisha dy këto hapësira dhe i kam akoma sot këto hapësira. Çfarë bën? Mbi gallon zoti këta hapësi. Për këtë do të godat shumë. Si elefanti që ka noçkën pe fildishe dhe vën vrasin 500 tonë elefant për një noçkë, e ti do të godat shumë për këtë që kam mendje. Atëherë, ti lëm këto hapësi personale, po vim kjo. Ajo që quhet inat publik. Pse
ti o miku im o kryetar bashkie apo ti bashki shkele zonën A që është një drejt e fortë arkeologjike. Po, drejti kur keni qenë miq me njëri tjetrin? Miq me. Po ja sot mikam. Nuk ka rëndësi si kanë qenë. Unë jam për unë jam mik që po e mbroj atë. Gazetari pa tashu, kuptohet. Gazetari që duket që duket pamja e parë që po e mbron atë, po kurrë të po e fut gabe për administrative, në vepër penale. Tre vepra penale. Po këta merr masa, ke tre vepra penale ose ke dotën e ujit. Nuk është kaq trim, mund të jetë një kaq trim ndaj ndashkëlimit të ligjit. Sa do trim ti je? Ke tre vepra penale, tash Fordi. Sa zapo flasim për projektet apo flasim për projektet? Po a themi të bëjmë diçka? Po pra tash. Po i themi gjithë apo? Zoti Koriku, s'ke mos të parë për provën se mbro. Për vimin se ne punimet po të vazhdojmë punimet aty apo? Është metafora ja atë. Pastaj si e till këtu, ti janë gjithë mbro. Vazhdojmë punimet? S'po mbro më njëri. Çfarë po bëhet aktualisht? Atëre. Punimet është zbatuar vendimi i gjykatës administrative në Durrës. Punimet në fragmentin ku janë zbuluar ato mbetjet rënoja pa i quajmë arkeologjike, s'po ja prishim qevin këtu, sa ato janë astronomë arkeologjike, jo. Me fjalë, janë ndërprerë dhe aty vazhdohet punohet me mjete të lehta. Nuk e di derisa do shkojë thellësia e gërmimit, sepse ajo vendoset, sepse tash ajo ka marrë karakter tjetër, përveç se kanë tjerë punë, është dhe po gërmohet dhe po rrëmohet, mos ndoshta cakisin me ndaj shtresë të vlefshme megjithmend, mos kanë zbulim me fjalë të vlerave arkeologjike të vërteta, siç kanë dalë më përpara, siç kanë qenë për shkak mozaiku më floral, mozaiku svastika që kanë dalë dhe që janë të mbrojtura si ka dalë, që ka dalë shtatorja e Deas famshme që është në muzeun e madh, ato kanë qenë me vërtet zbulime të bujshme dhe që janë ruajtur dhe që janë të vizitueshme. Flas gjithnjë pas viteve 90, jo përpara viteve 90. Tash ta marrim vetë gjithkohon me fjalë edhe pra në këtë fragment punimet janë ndërprerë, siç e ka dhe un kam edhe vendimin e gjykatës këtu të interpretimin e bëni ju që si edhe, juristi dhe vetëm ju ta bëni unë të vendimin e gjykatës. Them ç'a ai më pyeti mua, dhe un tham ç'a di. Pastaj vazhdo ti. Me fjalë. Dhe punim, ndërkohë që në pjesën tjetër kuptohet që duhet punohet bile po punohet nga vash, duhet punohet më shpejt. Duhet punohet shumë më shpejt sepse qyteti Durrës në Gërç, aty është një zonë shumë atraktive, kryqëzohen rrugët që lidhin Durrësin me pjesën turistike të qytetit, që është pjesa e breakdate-it, nuk kanë ku shkojnë qytetarët, vijnë turistë, duhet të kalojnë, shkojnë hajnë dreka darka, ditën e diel që kaloj, kanë është dash 5 orë me dal nga për të dal nga zona në rrugë kryesore për shkak të problemeve që ka psu trafiku dhe qytetarët Durrës me zor presin që të çlirohet kjo pjesë e trafikut. Me fjalë, kështu që unë i bëj thirrje firmës punoj sa më shpejt, pa cënu pjesën arkeologjike, kuptohet, do ta mbrojmë historinë sepse ajo është kthehet në bonus për ata që vinë edhe që kanë dëshirë ashtu që se vlen, me fjalë që vlen, është punë për ata që do e përcaktojnë. Atëri interpretimi i vendimit të gjykatës, të shkallës së parë, gjykata administrative, vërtet e thot atë në klapa. Por për ta cilësuar dhe për të thënë që në të dyja zonat ka zbulime arkeologjike. Nuk mund të veçosh ti që kjo zonë ka dhe kjo zonë nuk ka. Janë të dy zona me zbulime arkeologjike. Ndërkohë që është një projekt që ka zbarkuar në zonë arkeologjike, bie në zonë arkeologjike. Në momentin që ti nxjerr murin antik, ka një lloj distance nga zbulimi arkeologjik deri në momentin ku preket dhe ku nuk preket. Prandaj quhet zona arkeologjike A. Dhe të shkosh me logjikën se është penguar trafiku. Sigurisht që këtë do ta jap një arkeolog, domethënë. Po si, po aty e kanë dhënë arkeologët se janë arkeologët që insistojnë. Dhe fakti, dhe unë insistoj fort bashkë me profesorin, fakti që ky projekt nuk është profesional dhe nuk është projekt i mirëfill teknik, bën atë që të themi, a është marrë mendimi i arkeologëve në momentin që është hartuar ky lloj projekti me këtë shpenzim kolosal? Përse duhet të arrinim në këtë lloj pasojash, nëse gjithë këto para që derdhen për të betonuar këtë lloj projekti, të mos e kishim kaluar dhe investuar në gjëra më të bukura, siç ishte rregullimi i portit të Durrësit, kalojë nga një port komercial në një port fantastik, ankorimi jahtesh e anijesh të turistëve dhe të vinin të shikonin atë perl që ka Durrësi. Po duhet të hedhësh gjithë atë lloj betoni mbi Durrës dhe të bie pikërisht e zona arkeologjike, më fal, pse nuk e ndryshon projektin? Pse insiston fort? O e bëj atje, o rrash e vdiqa. O e bëj tek ajo zonë, o rrash e vdiqa. Zoti Korriku, atë e përcakton, atë do e përcaktoj Agjencia Kombëtare e Arkeologjisë, nëse do ruhet, do devijohet apo jo. Nga bashkia ka gatishmëri maksimale që ti bindet
ligjeve dhe nëse do të do të patjetër, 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 patjetër. Unë sot sapo morë një përgjigje nga Kontrolli i Lartë i Shtetit, ku nesër do t'i delegohet dhe bashkisë, ku thuhet që vendimi i gjykatës, e cila ndalon në seksionin ku janë gjetur muret, nuk e dim çfarë janë, sepse nuk e dim. Jemi mure që janë më të vjetër se 100 vjet. Në fazën e zbulimit, domethënë. Po jemi mure më të vjetër se 100 vjet. Dhe që e kap pikërisht për kufizimin i një parku arkeologjik apo një qendre arkeologjike, po që mbi 100 vjet e kap për kufizimin park arkeologjik. Atëherë, Çokolësha ja thotë që në rastin se kemi të bëjmë me një vendim ku dy këmb janë ose një këmb në këtë rast i bie që e ndaluar nga gjykata dhe tre këmbë të tjera nuk duhet të vazhdojnë punimet, pra tre këmbë të tjera, pra ajsa këto quhen shpenzime publike ku ne nuk dimë përgjigjen definitive të institucionit, si mund të jetë IA-ja, Instituti Ekologjik apo ASHA, Agjencia e Shërbimeve Ekologjike apo edhe vetë Ministria e Kulturës. Pra, pra ajsa kohë sa ne nuk dimë përgjigjen, nga se mund vi instituti toj që kjo zonë nuk do prek, dakor? Një. Mund vi arkitekti dhe toj që nuk e ndërtoj dot me tre këmbë, dakor? Do thotë që këto në momentin që del vendimi i gjykatës, edhe deri ke që ti vazhdon shpenzimet që thot gazetari i nderuar, që sa më shpejt do gazetari, më njëherë sa më shpejt që kur ti bëj ky 5.9 milion euro, ato themi s'kemi gjmend tashin e lehta ndërtojmë ne 100 euro. Pra, kjo është shumë e dhimbshme që ç'a jemi ne sot, edhe ajo rrugë pengohet, sepse ne jemi sot sekonda jemi neve jetësore përballë 5000 vjetëve. Më kuptove? Në qoftë se bie fjala, jeta njerëzore është 3 milion vjet, jeta gjeologjike është 4.5 miliard vjet, i bie 12 sekonda në 2 metorë, kështu matet. Edhe kjo tash 5000 vjet jetë që ka dushi. Në një vit që ndërtohet projekti këtu apo atë mund të spastohet, ne jemi sekonda më para historisë që është 5000 vjeçare dhe ne kërkojmë të nxitojmë sot jo makina u bllokua jo kështu. Atëherë këto janë që tregojnë që nuk funksionon në një marrëdhënie midis individit, midis një investitori, institucion, edhe shtetit, edhe të së drejtës. Nuk funksionon. Pra, e zëmë se, marrë një rastin tjetër, kërmimet bëhen 200 metra larg torës. Torja, duke qenë tore veneciane e 1350-s, distancën për të ndërtuar një vepër tjetër urbane, është 200 metra minimalja. Edhe distanca për të bërë gëmime arkeologjike rreth Torës, është pikërisht ky zonë buferike 200 metrosh rreth rrotull Torës, ti mund të gëmosh. Këtë drejtë venosh i gjerë, jo më të hedhësh beton. Ti mund të gëmosh vetëm rreth Torës 200 metra për qëllime arkeologjike. Pra si vepër tjetër urbane. Maksimumi vepra deri në 60 cm, që janë kanale, turë e zeza, urat bardha, kabull optik, kabull sintetik etj etj. Prandaj edhe turku thoshe me Fermanti që shqiptarët nuk duhet të gërmojnë më tepër se 60 cm. Sepse po të gëmojnë 61 e lartë, i deri historia e të parëve, thot ai. Dhe bolli kemi pashallar edhe vezira dhe kryeministra, i lëm pa shkrim një edhe pa tokë gëmuar dy. Kaq mundi bëjmë shqiptarëve se ndy kemi edhe komandant, edhe vezira, edhe në për lufta të shpëndarë ndaj këtij nizam, edhe ushtar, i kemi edhe vezirë dhe pashallar, ti japim edhe gjuhën, pse nuk la lindë bësh bashkë me fqinjët grek edhe serb për shkatruar gjuhën shqipe, për të jetë bashkoshin bashkë, bashkoshin edhe për gëmimin e tokës. 60 cm nuk të lindë të gërmonde, të lindë edhe pa mbiemër turgu, që ishim buqër pa mbiemër, ose me mbiemëra Topalli, Sakati, Qalamani, ato një ose Hoxha, ose Prift. Ndërsa, Bell, si gjyshim, kishtë mbiemër di. Vetëmi që kishin mbiemër, ishin ata që kishin Hoxhë Prift dhe ata që kishin Beler, kishin mbiemër, Ferman. Ndërsa, të tjerë një pa mbiemër. Këtë bëri turku, tre gjëra të rrezikshme që bëri sundimi turku që ka lidhje edhe me punën dhe me psikologjinë, ka më shumë lidhje. Që sa më shumë i ashpër arrogant të jesh ti me ata që janë në të, aq më shumë i hipën pushtet dhe aq më i sigurt ndjehesh, por vjen një ditë në mos se ka prokuroria sot, do ta kapi prokurori tjetër nesër. Prandaj unë e quaj shumë të dhishme situatën në Durrës, Durrësi edhe një herë për tas fort, nuk i përket Durrësak, nuk i përket shqiptarëve, është vepër mbar botore dhe ne sot kaza që u të fituar për shkak se sot janë sensibilizuar shqiptarë dhe tuaj nga Gjermania, sidomos kjo përballë që është Apulia. Sepse Apulia që është Durrës? 700 vjet para Krishtit. Dhe 900 vjet pas Krishtit, para Normandët, është vepër romak, bashkë me vepër shqiptare. Shqiptarët ti nuk do t'ia dish ti. Atë është vepër romak, do vinë ta mbrojnë ata tash. Mbaj mend ti gjet. Do vinë romakët italianë të sotshëm të mbrojnë historinë romake të Durrësit 700 vjet, në të edhe 900 vjet mbi të. Këtu ka lindur gjithë. Un kam mendimin që kam mendimin nuk bëj polemik fare me për ato që thot profesorja, as që thot zonja nderuame. Unë shikoj që ka dhe një provavi politike që sulmohet
Ka shumë qytetarë që gjejnë veten aty, shëtisin, kalojnë orët e pushimit. A di çfarë më thosh ti ndërsa? Dhe pikërisht kështu po anatemohet edhe ky projekt që do të jetë diçka shumë e bukur. Kur të mbaroj, do t'ja shohë ndërsakët ajër të parë, pas se ato që do vinë tek gjë politike. Edhe atje ke sheshi që po bëhet, që do bëhet sheshi tjetër, mbrapa dy kullave, që do lidhet me portin e Peshkimit, do jetë diçka tjetër, një dimension tjetër që jepet lungomarës Durrës. Ndërsakët më thonë, edhe poshtë prefekturës ka katedrale. Edhe poshtë atyre pllakave të atij është quajtur bukuri e rrallë para bashkisë që unë shikoj vetëm nuk e di çfarë pami më jep ajo më jep një lloj ftohtësie ato pllakat e betonit aty ato pllakat e shtruar aty mua më jep ftohtësi kanë humbur kuptimi i dimensionit çdo të thotë qytet qendër qyteti ka humbur totalisht ishin miell Milano të shënduam palma ore ka humbur totalisht po them aty poshtë dursa këtoshtin inshallah thoshtin me në gjuhën tamam popullorçi rënë të ndonjë tërmet dhe dalçin gërmadhat e një qyteti fantastik siç është Durrësi. Si ty që shkoshe. Ka që era pika vën gjuhë. Jo se ka borun. Jo. Po jo më zot. Jo më zot, më një fare mua. Po më një fare. Po nuk më njeh mua, nuk më njeh fare. Po ti më thua se ti fjalë vën gjuhshit. Jo vën gjuhë dhe lezon portal. Po jo më zot, nuk më njeh mua. Nuk më njeh mua fare. Po lerë më. Jo më ishin portale. Flasim me të pasin në anën profesionale. Karafi pika vën gjuhë, kështu do flasim. Ore bum po flasim, po lerë më. Po shumë e zë. Mua bëte komshin, mua bëte pazarin, po flasim në emision me mendim profesionist. Tash mos u kapas pa kurallë që e duke folur tani. Un po them, po shumë e thon Drusaja ka humbur nocioni i qytetit. Ç'është qendra e një qyteti? Po Drusaja. Brenda një qyteti të tillë siç është betonuar Durrësi dhe të vjen të ulërasësh ku shikon pallate të llaktashme të përpinj shumë kaqe në një qytet bregdetar siç është Durrësi dhe shikosh qytetet europiane dhe qytetet të Italisë, të Greqisë apo shkodhe në Turqi, që ku vend shqiptarë dhe bëjnë pushimet, axhojnë miliona lekë dhe japin Turqisë të ardhurat që fitojnë dhe u jaçojnë Turqisë, sepse Durrësi është shkatruar, gjithë qytetet bregdetare janë bërë për faqe të zezë dhe thonë, o Zot rën do internet dhe dal të brekullia që ka Durrësi, antikiteti aq i bukur që ka Durrësi që krahasohet me Akropolin, me Kroacin, krahasohet me Romën, krahasohet me Veronën, janë perla. Dhe ne kemi bërë këtë katastrofë dhe vazhdojmë ta bëjmë këtë katastrofë duke e mbrojtur. Nuk do na i fali jo historia, por as fëmijët tanë nuk kanë më mes të mburen. Tash me që më ndërhyn kam drejt dhondesh të flas. Kam dy pyetje, nëse më lejon. E para, sa kohë ke që po merresh me këtë? 3 muaj. Pse se vjen njëri mrapa me të ndjekur bërë? Ose pak janë ato protesta që bëjmë neve? Atë 10 vete. Si 10 vete? Se më shtetë qytetarje dursare? Po kush më shkruaj ti mua? Më falë, kush më shkruaj ti mua? Për gjithë pyetjeve të mija? Mor zotri, mua kush më shkruaj ti? Atër po të them, kush më shkruaj ti? Për gjithë pyetjeve të mija? Mor zotri, mua më shkruaj të ndursakët, nuk më shkruaj ti Kukjani, Popojani, Elbasani, Beraci. Më shkruaj të ndursakët. Atër po të them, më kanë shkruaj, atër po të përgjigje. Po përgjigje, do të pyetje, jo përgjigje pyetje. Kanë 3 muaj dhe më kanë shkruaj Durrësakët. Dhe pyetjet përgjigjet. Jo, s'është kjo përgjigje. Po jo, pra, kjo është përgjigja ime, po qes të më qenë kjo është përgjigja ime, po të mrejo. Më ka shkruar Durrësakët. Nuk më ka shkruar Beracit, Tropojanët, Pukjanët, Librazhdi, po më ka shkruar Durrësakët. Pjesë e tyre janë arkeolog që ruajnë vendin e punës. Kan frikë se mos hakmere në mënyrë më të keqe duke hequr nënën, babën, motrën, xhalën. Kë kanë njerëz farefisë që kanë të punësuar. Sot populli shqiptar dhe vetë shqiptarët, vetë Durrësakët
Shakët të gjithë janë në kufijt e mbijetesës. Ai siguron një rrok pune, më fal një moment. Siguron një rrok pune. Duke qenë punëtor i vete ai, duke patur një biznes privat vete i taton nëse hap gojën më shumë. Fjalën profesorit. Ja situata po ja do të them ka. S'është përgjigje kjo, pra jo. Unë them, okay, nuk ishte kjo pyetja, fjalën e zotit Guri. Nuk ishte kjo pyetje, nuk më intereson mua. Nuk më intereson mua se çku shkruaj ty. Ato janë shkrimet intime që keti me me zonja. Unë pyetja ishte, pse nuk të mbështet qytetaria Durrësit? Do përgjigjem. Edhe Marodhon, ka që kishe. Unë pun pyetet ti s'po përgjigje. Zoti Guri. Zonja avokate ka betejën e parë civile, po ka dhe betejët e tjera, po kjo e dukshme është kjo. Dhe sigurisht rafter medin durrës apo në rregull. Kjo është jo civile. Në rregull. Rafter medin nuk ndërprer. Ndoshta edhe emocionohet nga pyetjet që po un kam 12 vjet me këto pyetje përgjigje të tilla. Jo, pra pa vit. Jo, un e bëmë ne, ne jo të pyetje. Mos thotë kjo mos e bëjë, bëjë pyetje. Kur un më mend që në kohën që ne kemi dalë kundra teceve të dorës. Ja lejon edhe profesori gazetari. Ka problem gazetari. Ai as pyetje ka provokuese, është shumë mirë bën. Po mos provokoj me pyetje. Ti mos u përgjigj pëdeshë. Os nuk përgjigjem. Jo, jo lloj të pyetje. Ti mund ta ketë. Se kisha jo më nuk provokoj njerëj. Si kanë lebrit me kuj nga poshtë, me kuj nga sipër. Mund ta kesh me vizion të largës si Dibrana. Mirë, bash po mund ta kesh me mendje. Po përgjigjem. Lejon, ja, ta them. Po vetëm ty pyetem. Pse nuk e mështet qytetaria Durrësit? Ti je drejt për drejt. Po do të përgjigjem unë. Me që folëm, ta lëm përgjigje folëm me qytetarin. Kryeministri i atëshëm i 2005-2006-s, kështu thoshte ai, marxista, leninista, pastaj 2007-2008-n u morëm me të mbrojtur pyet atëherë në atë kohë u morëm me 2013-n u morëm me armë kimike, kështu na etiketuan nga gjitha anët. Edhe majtas, edhe djatë. Kur kritikonim qeverinë e majt, na bënin të djatë. Kur ishë kritikonim të djatë, na bënin të majtë. Kështu që me këto unë jam mësuar, nësa lidhur me prapavijin, prap politike, s'ka të bëj fare kjo ti. Ne jemi civil, qytetar, të ndjeshëm. I ke bënë re për shembull ti që njerë je ka ndjeshmërin, dy njësi, njerë i 20, njerë i 30, për gjithmonë pak veta do ketë në ndjeshmëri. Sepse s'jan gjithnjësoj pra, në 1000 veta, përgatitë 2-3 historie, ku den lider, dalin shumë pak njerës pra. Dhe vim kjo ajo që quhet pse nuk përgjigjen Durrësakët. Nuk përgjigjen sepse në këto 4 vjetë të fundit, shoqëria shqiptare shkoi në një lloj varfërie fukaraleku, ku fukaraleku është maskaralek. Mi po, edhe të pasur, të konica, ku është thuashë më të madhe. Fukaraleku maskaraleku, po të pasur nuk paguajnë, por vepra që prosperojnë, që lulzojnë kombi, nuk paguajnë të pasur shqiptar, ndryshe nga i pasur izraelit apo i pasur francez. Kështu që kjo është një met që shqiptarët duke qenë për shembull dije, ishin 5 veta, ata erdhën në proteste, nuk delin, po pse shageli, s'kan paguar drita. Po ikë tash. Dil gjithë tash. Mos i menedhësh. Nëse ai thash në televizion, un jam i person që nuk ndodh që nusja ime të pagoj qiranë e dritës 25 vjet. Jo sot që kanë me të drejtë kryeministri ka vënë agjent. Po 25 vjet nuk ka ndodhur të pagoj në datën 1 të muajit tjetër. Jam një person që dy lekshën e tatojt. Po më gjetet meta në financa që ta ke mellu në njerë shtetit, pra nga dhe jam krenar, siguroj bukur, jo me djerës, se djerës e ma merë qeveria shpesherë, po siguroj me gjak. Tani, vim ke shumë raset dhe tjera, që kanë të bëjnë me individa. Për shumë, në luftën e qeverisë. Do të për të fokusuar tek pyetja e zotit Korrit, pse nuk ju ndjekin thotë gazetarët këto qytetarë Durrësit. Janë varfër, Durrësit, varfër për Durrësit. Një, Durrësit varfër. Dhe një kryetar i Rinis dhe ka maman bashkëthej. Do vitej po dri lart. Aman të lutem. Të lutem, ka maman bashkëthej. Nuk i do. Po ti, po ti që ti nisën. Thotë, bomba thotë ke shkolla e mesme. Po më gjetëm, mua një term ti, të kem përdorur unë kundër kryetarit, kundër kryetarit bashkëthej. Kushtë akuzon? Një term, Bile bëj luftë që edhe brenda grupit që kam, të jemi sa më etik, të jemi përfshirës, të jemi të kulturuar. Sepse kemi ligjin me vete, kemi zotin me vete, kemi të drejtë me vete. Pse i them unë kolegëve të mi të përdorim terma fyese sharje, ku ti ke gjithë argumenta? Ku nga bashkia ja shkelu 1 2 3 5 janë 8 shkelje, 3 administrative, 3 civile dhe 3 janë penale. Kështu që pse do përdor terma? Pastaj pse mund ta kemi? Zoti Guri ju tha që kishte edhe mik që parë. Keni provuar të thoni miqësisht këto gjëra domethënë zoti Dako? Si. Tha që kishit mik. E kisha mik, nuk tentova atje. Me të drejtë. U hap keq, u hap me njerë si grup, nuk të ndonë, mirë do ishe. Neve, po i kësha dhe në televizion, du të rejarë kështë. Profesor, neve... Pa kam rritur etikën, s'kam forrujnë, nësa Zoti Dako e ka prishu. Spekulon, në komision të medajve thoshe, fletë në ajë profesor Guri, pa nuk shkonë. Se janë në ajë, se unë po të tërgoj edhe fakti ligjore, edhe fakti mirësish,
kam bërë një libër që më jep shumë krenari. Edhe kam dhe gjëra historike, por nuk dalë të matë me arkeologët apo me historianët, por bëj kujdes. E mas fjalën deri ke historia deri sa duhet them. Por nuk u çesh arkeologjikë, arkeologët janë pesë kurte edhe këtej. Po themi çështje penale të shkelura, pse? Urdo. Pse këtë kufi moti ti i punon si gjisit ke gënjur kryetarin e bashkisë. Edhe u ngrit inxhinieri atje, më jep atë cilë lapsin, edhe thoshte që se kanë vet. Edhe e dini ju thaj që në gjithë ai ka gabime me 2 metra, po ti inxhinier 2 vjet ke apo jo? Sa ne jemi 40 vjet inxhinier. O si punë jote. S'kemi fqime në kokë. Ka mjekër i biri bot, ka lezet. O zbardhë dhe mjekër, o bjen flok. Ti ke, edhe me flok ti, edhe pa mjekër ti zbardhë. Ti e kërkon ti japësh dhe menti, që gjithë i ka bon, po sa ka bon gjithë i 60 metra? Që e merë kufirin e poshtëm, kur do? Ja kufiri poshtëm, i përcaktuar nga zona, që është këtu që e thash më para, se këtu është më e dukshme, aja, atë 2 metra është, tu po është 80 metra. Që do thot që ti ta futësh gjithë projektin në zonë zero. Po se lë një jamë, se lë ajo që kanë bërë të parë tam, pra kanë 73-i, 93-i Zoti Meksi, Zoti Bufi, Zoti Kusheri atere Nano, Zoti Berisha, dhe fund fare është dhe ligje këtu brenda i Zotit Rama, që e le pa prekur zonën A dhe nuk ndryn në zonën A. Atere, ku zona A ka një 10 regula, neni 1, neni 7, neni 28, neni 35, ka 8 regula kur thot, zona A quhet kjo, nuk ndryhet kjo, ndalohet kjo, lejohet kjo. Atë si i shkel do rregull aty, tash i për të shpëtuar, i thon kryetarit, "Gjota majm te ne se 2 metra, po është 2 metra gabimi i gjithë në me terrenin, me relievin. Nuk është 60 metra. E merr nga këtu e bie këtu. Ku pikërisht ku bashkohen dy muret. Muri fragment i Torës me muri fragment nën pallat. Aty ve kufirin, për vepra penale me të ke falsifikuar. Sigurisht kryetari tash u i thon, nuk ka kryetari në rast. Ai, djali aty ai, dy ai inxhinieri aty jam inxhinier dhe mburë gjest publik. Edhe mua më ndaron të ngrihesha në atë gjest, se rra shumë niveli më vetë, si ai mund të jetë studenti, mund të kem ndonjë mësim aty. Po është turp për të gënjesh, sepse inxhinieri ka një gjë të madhe. Është i vetmi shkencë apo titull apo shkollë që del me titull ing pik dipl. Asnjë shkencë tjetër, as mjeku nuk del, as agronomi, nuk ka agre agronom, nuk ka ek ekonomist, vetëm inxhinieri, pra nuk thalet gabosh o inxhinier, se je ing pik dipl. Asnjë tjetër nuk ka titull ku mbaron shkollën e lartë. Pra na shpjegonte që 2 metra më lart, e di sa lëviz kufiri me gjis, po sa lëviz 60 metra, po s'është me gjis, pas ndaj. E tjera, e pra, gabime të tilla që ne duam ta ndihmojmë. Ja kjo është ndihmja që bëjmë kryetarit. Ke kod korrigjohesh, po themi kryetarit. Pse jetë poshtë më atë mundë? Pse jetë poshtë kur atë? Unë nuk kam mendje. Kur dalni një gjë unë ti ose po nuk e përcakton kryetarin apo përcakton institutin e ekologjisë. Po atë po themi. Po po atë. Po nuk ato thash. Ka pa kryetarin. Atë po themi. Do flasim me shkencëtarë, do flasim me. Po fol inxhinieri që e futin çoso ka kryetarin. Lënë me çin inxhinier. Ai është arkeolog, po që se deformon datat, shifrat, atë i kemi të gjitha ato gjëra, kemi se kemi njerëz brendshëm apo jo. Ku më thoshë mua zoti Iliru Ismaili, ku mbronim tetë Vlorës. Po ti nga i ditu, më japin inxhinierat e keshit. Mua më jepin ata vet. Si person guzimtar. Tash jam për person publikun ti. Un kam jetë të dytë vëllai, kam jam opruar nga zemra në Gjermani. Tash kam jetë të dytë bere qafës. Edhe nuk kam frik fare. Na asnjëherë s'kam frik. Jam bër guzimtar ose kam qenë ose kam patur të lindur dhe më dori mbi 50 vjeç, po kam bërë një betim. Në vend se të vete profesorën Torontit nga bërftes, un kam qenduar në Shqipëri. Jemi 500 inxhinierë nafte, 490 janë ande, Houston, Texas, Cleveland, Toronto etj etj, un kam bërë me 10 veta, 5 janë pension, 2 janë fakultet, un jam i lirë. Jam dhe i lirë. Jam dhe i mirë, jam dhe i lirë. Kam dhe një shenjë ujkut. Kam një shenjë ujkut këtu. Kam një shenjë ujkut që i tha ujkut, po, tha ujku ujk. Edhe i tha ujkut ti o vllai, tha si ai trim thaj. E po e shenjë, kam dhe në zyrë. E kam kaq të madhe në zyrë. Je si ai trim sjamë thaj. Po si ela ai që më anjo sjamë, po si ela ai që kshu tha i shpejt sjamë thaj. Po një gjë jam thaj. S'më thej dot njëri për mundësht, ai të më fusi në cirë. Më thej rasin edhe punë ime. Më thejt nesë zoti Basha për të gjesë publike atje në qadrë brenda, thoj që atë duash i prapavi politike së zanguri, a s'pyrë së fajtë. Do vete, atje do bëjt të gjesë publike, do vete dhe me djallin, të mbroj të dushin, do vete dhe me djallin, në regullë. Si shumë që gjesë rejto fjallë? Jo s'tem gjemë apur e dhe për që kjene. Po më si përdo fjallë dhe sulmimi që i bëhet, sulmi që i bëhet projektet, ka edhe pravavi politike. Nuk thashën ti, po po më ka provoj. Ti shoh ka. Po pse u ndalëti me shumë çadë? As çështje civile, nuk ka çështje civile. Po do inteligjencën në burgun. Nuk do vendore gonda që pa zënë. Po le edhe sinë. Po vendore inteligjencën. Po se kam aty më. Ti e kam gabim. Mit kush kush. Po në rrit çadë gjithë. Po më fal. Pse nuk kam gjuhë me çadë? Në rregull, më fal. Në zonën po dësh shkon në çadë. Po më fal. Do vetë do vetë. Do vetë. Do vetë. Pikrisht tani. Tani oti gazetari, oti gazetari. Të lutem shumë, mos kaq kuptoni. Pra, un ka patur raste që jam ndeshur me gjëra të tilla, ku ose janë futur në burg ose kanë humbur miliona euro.
dhe një person që është futur në burg për në Durrës, ke ato që vinin nga Kroacia që bëheshin skape në det, unë denoncova me 20 media, vjen ministri e fut në burg 3 muaj. Edhe më kap. Mora vesh ai, bëra 3 muaj burg për ty dhe. Po mora vesh që s'bën lojën askujt ai, ti kanë bërë vallë. Faleminderit. Si punë këtu kam me 10 rast ose tjetri, ka humbur milion euro ministri ai, ministër, edhe më ka thënë nuk më le të shkel në dras skap. Falenderoj shumë, po mbas 3 muaj, se muaj në maj më tha që do të heq nga supervizor Jasheniku në Fier. Mbas 3 muaj në gusht më tha, "Faleminderit se do të kishëm ndas kat." Kështu është ky rast dhe kështu i kam gjitha rastet për cilën jam betuar që s'kam asnjë interes. Punoj 4 me 11 natë çdo ditë që nxjerr djesën e ballit. Ndryshe 8 me 4 punoj për ndihmuar vendin, sepse e kam betuar pa që do të kam futur më si psikopat, me çat dush, si një i lirë, mos e kam gjësi të lart civile, mos e ose vjen me punën, çik nga çik vjen kaq, pastaj çik më tepër, etj. E kisha një orë vullnetar, tash e kam bërë 8 orë vullnetar. Dua marr shembullin e Beckenbauerit kur thotë që un gjermanist i jap 8 orë në ditë vullnetar. Etj. Pra, s'kemi ndonjë qëllim, ndonjë gjë absolutisht. Zakonisht keni paraditën zoti Guri, kështu. Paraditën kam unë. 8 me 2 3 deri në 4 punoj ku të gjem vullnetar, pastaj vetë punoj në studion time me gruan me stafin deri në 10 natë. Sa kam mësuar edhe në këtë debat që bëm të tretë ne kemi qëllimin e gjës më të mirë që mund të ndodhi. Duam Durrësin të tretë. Edhe zotëria dhe unë dhe të gjithë shqiptarët e duan Durrësin. Ti duam të bëhet më e mira. Në fund të fundit të lloj debatesh jo i ke, jo ballist, jo zogist, jo çfarë them unë, gjithë gjëra politikën se kupton, po lëre politikën në këtë rast nuk jemi apolitik. Në këtë rast duam të ruhet ajo bukuri, ajo është gjë e çmuar, mua më vret syri, mua sa herë shoh mama bë zemra bam sa herë kaloj aty. Nuk e di pse e kam ato lloj ndjeshmërie kur e shoh atje dhe kemi bredhur shuqur Zotit. Kemi dalë në qytetet e botës, e kemi parë me bota s'ka një histori, thot profesori, themi bashkë ne, dhe e sajojnë. Ne kemi dhe në rosin. A nuk lejojnë. Kjo është kulmi, po ne kemi histori. Ati që jemi pak vete, shoj interaktiv, si Amerikan, ati që tha Goni, kësitari ma, Artur Gorriku. Artur, parinde, Gorriku. Pse pak? Po pse re ku pushtua Shqipëria, nuk ishin pak veta? Pikrisht ishte shembulli. Pak Durrës, pak Saran, pak e pak, edhe lën histori, lën gjurmë ata pak. Me pak, me një person në Senatin Amerikan, një person ngrej një çështje 1000 herë derisa fiton çështjen. Ka drejtë ta ngrej, unë këto i kam mësuar. Tjetër, kam mësuar nga Freudi, nëse një i madh gabon, ai ka shumë frikë. Mjafton ta kujtoj dikush. Ky dikush edhe një mund t'ja kujtoj 2, 5, lënë që bëhemi, sikohet Sunni sa pak jemi ne. Do jemi 500 veta Sunni, po 500 veta është evolucion aman. Se një lapër është gjysot pinge, dy lepër janë në Kryenlidhje. Tre lepër janë. Mos i merrni kështu. Po, nga gjithë Shqipëria. Do vjen shqiptar nga Gjermania. Mos i merrni ato burrë. Shqiptar, jo, jo më vjen. Ja, ti e the që makinë bot. Un kam bër katër vënë ata. Un kam bër kronikën e dhe asaj ditë, do të thë. I bëj thirrje the qytetarëve dursak. Historian, arkeolog, vin këtu. Vin këtu. Me fjalë. Etj. Edhe pyetja ishte, pse nuk tu përgjigjen? Kështë pyetje. Afrika të përgjigje. Nuk thash, ka frikë apo që jemi në limitat kohore? Kam frikë, po në rregull, po pse ka frikë ai dhe kam fajin që ka frikë arkeologu? Që më mësonë dhe më thotë gjë. Jo më thotë vetëm. Po si os kam frikë? Po nuk më merr se çu drejt ka zonë. Po pse merr kështu? Po pse më jep të lëna më bujë? Po pse më jep? Nuk e di. Po ato janë çështje tua. Po mirë, dalim jashtë televizorit dhe më pasi. Që shehë që më dane aty. Po çani bëj kam fjalë, që nuk di ato emra. Dakor, duke marrë kas nga koha një fjalë fundit gjithsesi për ta mbyllur domethënë. Unë mendoj që zgjidhja që do t'i jepet kësaj situate do jetë zgjidhje ligjore. Nuk besoj se ka trime që dalin mbi ligjin. Pra, pasi të merren vendimet nga institucionet përkatëse që do thonë do vënë vulën dhe do ta zbardhin, pa janë njerëz të shkencës arkeologjisë, unë mendoj që do respektohet njëmi ajo që do vendosin ata. Nuk besoj se ka trime që dalin mbi ligjet. Në momentin që do japi vendimi gjykata, unë bashkë me të tjerët jemi shumë në ankth edhe të tmerruar për faktin kur pam sot që akoma vazhdoi betonimi në mënyrë të llaktashme. I ruhem shumë kësaj pjese. Dhe kuptohet që proceset gjyqësore zgjasin, deri në momentin që proceset gjyqësore zgjasin aty mund të bëhet hataja. Por vetëm kam një mesazh për Durrësakët dhe për gjithë shqiptarët. Duajeni vendin tuaj, siç doni familje, siç doni fëmijët e tuaj. Sepse është vendi më i bukur që mund të kemi. Është qytet, Durrësi është qytet me status të veçantë. Ndryshon nga gjithë qytetet e Shqipërisë. Kjo tregon se është një perlë që ne kemi. Përse mos luftojmë të tërë për ta mbrojtur Durrësin? Po sigurisht. Veliera. Faktikisht e hapëm me zotin Korriu, ta mbyllëm me ju, domethënë. Me zotin Turja. Me Veliera me 15.000 tonë në ndër dhe me 3.000 tonë beton mbi dhe,
nuk do ngeli një vepër që t'japi nder, siç ka qenë Arku Triumfit për Napoleonin, Bulevardi Nevës për Carin, se kështu kanë qenë të mëdhenj që të lënë nga një vepër urbane për të kujtuar emrin. Kjo do jetë një, siç është shkolla e Turpit, aty projektuesi gjerman në Korçë, do jetë edhe kjo një vepër që do ngeli vepër Turpi. Po unë mendoj si mik që të ndihmohet në këto çaste për mos vazhduar punimet. Kjo do bëhet ke dalja e tragjedit, të spostohet sigurisht 1 milion euro masë anel do të tashi, nuk është kosto e vogël, por kosto e historisë ndërit 3000 apo para Krishtit dhe 2000 mbas Krishtit, është një kosto më e madhe se sa kjo kosto e sotme. Dhe tjetër mendoj që vendi ku është përcaktuar i paprekur nga vendimi i gjykatës, luhet një lojë jo e pastër ku Instituti Arkeologjisë dhe ASHA, Agjencia e Shërbimeve Arkeologjike, mund ta vënojnë mendimin, me drejt zoti i gazetar thotë që ata do të shprehen, sigurisht nuk kanë shprehur gabim që nuk kanë shprehur këto 2 muaj, se të kujtohet të shprehen sot ata di, kur është bërë dëmi, ata i thon kofilin mbas vjeles. Ata do të ishin shprehur, fakti që u gjetën asha u gjetën, edhe këtë mur fragment e ndaluam ne. Para dyja, ja që bërë një protest me 10, sa do, me 10 apo me 2? Me 5, me 5. Me 2 vetë. Një mima të bërë, me 2. Përpa me 2 vetë, edhe e daluar dhe kemi një pamje sot që do ri, që do mbulohet me gjam nesër, si në Krakov të Polonisë, se sa u ktheva nga Polonia, ku ati e kishtë 2 qytete. Një si që është Tirana qendër sipër, me karroca që vin xhiro me ndonjë bare në gjë, dhe një ishte poshtë, merre 4 euro edhe shkoi vizitoi poshtë. Si ishte ajo poshtë? Mure si këto që nxjerrim neve me kash, me dele, me një kishë të vjetër, edhe me projektor. Kaq ishte, 4 euro pagoje me mira. Vizitor, vihesh Krakov për dy gjëra, për të parë nëndë është qendrën e Krakovës dhe për të parë universitetin ku ka studiuar, ku ka studiuar Koperniku me shok, apo edhe papa John Pali i fundit. Atëherë Dushi që meriton të ishte një qytet i tillë, doni ta shkatroni, shkatroni, bilon kanë bërë një thirrje. Qytetar Dursak, po ta bëj tash original. Ditën e shtun, në orën 11:30, se 12 fillon tubimi, protesta. O në orën 12 fillojmë me kazma e lopata. Ti drejtohemi vendit të krimit. Të ndihmojmë krimin me atë, të ndihmojmë bashkinë që ta varrosi sa më shpejt historinë dhe ta betonizojë sa më shpejt me kazma e lopata ose ta mbrojmë. Merrni kazma të gjithë, merrni lopata. Ju kryesisht nga dushi, do vim edhe ne me makinat vogla, me autobus, quhet siguria forcë politike, po s'kemi edhe lek më vllajti. S'kemi, vim me forcat tona. Me forcat tona, kushdo që nuk e beson që ka një le të gjumoj. Po gjet bile eri propozimi. Nga Soros dhe nga Zicerianë. Propozim, merrni një projekt. I thash sa kanë që ai që merr projekt nuk bën pjesë këtu grupit. Le dalim vetë. Unë nuk mbaj mend, kam 12 në target civil. Të kem marrë një projekt për atë që mbroj. Projekte që punoj me APP-n. Dakor, nuk jemi për këtë. Po si jemi për këtë? Në rregull, atëherë po them edhe një herë qytetar Dursak, arkeolog, o sot që të humbasni një ditë punë, që mos gjelesh nesër gjithë jetën pa punë, ti Solian që mos tregosh prallla me mbret pa fakte, hajde dhe ti merr pjesë të shtunën dhe ti qytetar Dursak merr kazë me lopat, o ta varrosim, o ta zhvarosim. Zotiguri, zonë Jorgo, Zotiguri, ju falenderoj që kisha sot me sa. Faleminderit juve. Ja ti japim në dorë, më duket sigurt. Patjetër, domethënë që në fund debati gjithmonë ka një shtrëngim duart. Të nderuar të shikues, ky ishte këndvështrim për sot. Në qendër të emisionit sot ishin pikërisht punimet poshtë orës veneciane, të cilat kanë gjallur mjaft debate, të cilat i vëmë re edhe gjatë këtij emisioni. Unë do të takojmë sërish në emisionin e ardhshëm. Bashkë, natën e mirë.